zgjidhim tani këtu shtrip. Larësia mbi hipotenuzë e një trekëndshi këndrejt është 6 cm. Projeksioni i njërit katet mbi hipotenuzë është 4 herë më i madh se projeksioni katetit tjetër. Gjeni projeksionet e kateteve mbi hipotenuzë. Këtëre të zgjidhim këtu shtrip. Fillimisht ndërtojmë një trekënd në shkëndrejt, me ndihmën e një vizore që ka një kënd të drejtë. Në moj mirë këndin e drejtë. E anë e tjetë, këtë rekanë që këtë drejtë, A, B, C. Këndi C, këndi drejtë. Pra masa këndi C, është e barabartë me 90 gradë. Larësia mbi hipotenuzë e këti trekënçi është 6 cm. Atëherë ndërtojmë larësinë mbi hipotenuzën të këti trekënçi. Përsëri me anën e këti trekënçit këndrejt mund të ndërtojmë lehtë larësinë mbi hipotenuzën. Vendosim njërën brinjët të trekënçit që të putitet për hipotenuzën, edhe pasaj nga pika C, ndërtojmë pingullën. Po shënojmë këtë CD. Atëre CD-ja është pingule me aben dhe CD-ja është 6 cm. 6 cm. Projekcionit kateteve mbi hipotenuzë janë AD-ja është projekcioni i katetit AC, kurse BD-ja është projekcion i katetit BC. Njeri nga projekcionet, fotoshtrimi është 4 herë më i madh se projekcioni i katetit tjetër. Atëherë, shënojmë AD-në me X, pra AD-ja barës me X, dhe BD-ja, me që duket është më i madh, pra shënojmë 4X. 4X. Atëherë ushtrimi duhet në kërkon të gjejmë sa është AD-ja edhe sa është BD-ja. Po gjetëm X-i, kuptohet i kemi gjetur edhe këto projekcionet e kateteve, projekcionet e kateteve mbi hipotenuzë. Atëherë, dihet që në një trekënd të shkëndrejtë, larësia hequr mbi hipotenuzë është e njësme i përpjeshme ndërmjet projeksioneve të saj, projeksioneve të kateteve mbi hipotenuzë. Teorema e Euklidit. Në fjalë, që D-ja në katror është e barabartë me AD herë DB. AD herë DB. Me mëzvësime të thunë, vend të cëndezve më 6, atër e 6 në 4, balas. Aden, thamë x, shumëzim, bëdeja ose dëbeja, 4x. 6 në 4, vend 36. 36, balas, x, e 4x, me 4x në 4. Ose në bazë të vetisë simetrive që ka në këto barazime, mund të shkruajmë 4x4, jo si jetë që 4x4, baras me 36. Eshtë mirë që këtë të panjorën të kemi në anën e majtë të basë. Të një pjestojmë me 4 të dy anën, dhe kemi 4x4, mbi 4, baras 36 mbi 4. Këtu 4 me 4 të fjeshtohet, dhe x i baras, edhe këtu 36 me 4 në fjeshtohet,
Edhe një x-i baras me 9. Masi 9 per 4 bëjmë 36. X-i baras me 9, x-katrori baras me 9, x-i vetë baras me 9 katrore të 9-ës, x-i baras me 3. X-i baras me 3. Merët vetëm vlera pozitive, me që se me x kemi shënuar aden, dhe adeja është gjatësi. Atere, gjetëm kështu që adeja, e cila ishte e barabart me x, është 3 cm. Kurse bëdeja, e cila ishte 4x, do tjetë 4 e 3, baras me 12 cm. 12 cm. Ka që pra në lidhje me këtu shtrim.